Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kujt do t'ja merrte mendja? Vetëm me këtë frut do të kuroni diabetin dhe obezitetin. Ja receta. Frutat me bërthamë si nektarina, kumbullat dhe pjeshkët janë më të rekomanduara kundër diabetit, ishemis, obezitetit. Ekspertët thonë se këto fruta përmbajnë disa përbërës, të cilët janë shumë efektiv kundër sindromës metabolike, ku përfshihet inflamacioni dhe obeziteti. Këto të dyja përbëjnë pikën e shumë sëmundjeve serioze dhe shumë të rrezikshme për shëndetin tonë. Sindroma metabolike është një përmbledhje e gjëre faktorëve që rregullojnë shëndetin. Këtu përfshihet niveli i lartë i gjakut, tensioni i lartë, depozita e madhe dhjamore në zonën e belit, kolesteroli i lartë. Të gjitha këto së bashku dhe veçmas rrisin ndjeshëm rrezikun e shfaqjes së diabetit, ataku në zemër dhe ishemin. Sipas ekspertëve, frutat me bërtham kanë një armë sekrete kundër kësaj sindrome. Bëhet fjala për disa përbërës bioaktiv dhe antioksidant që luftojnë këto sindroma në nivele qelizore. Këto përbërës kanë gjithashtu aftësinë të ulin nivelin e kolesterolit të keq, që ka lidhje të drejtë për drejtë me sëmundjet kardiovaskulare. Secili prej këtyre përbërësve unik të këtyre frutave shënjestron nivele të ndryshme qelizore dhe punojnë në fronte të ndryshme për të luftuar sëmundje si diabeti, inflamacioni ose sëmundjet kardiovaskulare. Një pjeshkë ofron 68 kalori dhe është një nga më të mirat jo vetëm për të rënë nga pesha, por edhe për shëndetin. Ajo përmban shumë pak yndyrë të ngopur, kolesterol dhe sodium. Pjeshka është e pasur me fiber, vitaminën A, niacin, kalium dhe vitaminën C. Antioksidantët e pjeshka luftojnë radikale të lira, cilat janë nxitës të sindromës metabolike. Një kumbull ofron 30 kalori. Ajo është një burim i pasur me vitaminën C, K dhe A, antioksidantë si dhe fiber dhe kalium. Ngrënia e tre racioneve ditore me kumbulla ulë rrezikun e shumë sëmundjeve serioze. Nektarinat janë ideale për të rënë nga pesha. Ato janë shumë të pasur me fiber, vitaminën C, niacin, kalium, vitaminën C dhe rekomandohet të konsumohen rregullisht, jo vetëm për tretjen, por edhe për të përmirësuar imunitetin tuaj. Me që jemi në sezonin më të përshtatshëm për larmime e frutave dhe të perimeve, ju duhet të përfshini në regjimin tuaj ushqimor edhe këto fruta. Dhe me që jemi pikërisht në sezonin e tyre, mund t'i gjejmë fare lehtë, si dhe me çmim ekonomik. Fruti këtij sezoni është edhe pjeshka dhe nektarina, që ecën në pemët kryesisht të njëjta. Pjeshkët kanë vlera të shkëlqyera për kujdesin ndaj lëkurës, syve dhe gjatë shtatzanisë, pikërisht fal vitaminave dhe mineraleve që ato përmbajnë. Me push ose pa push, e butë ose e fort, nuk ka rëndësi. Pjeshka mbetet ndër frutat mrekulli bërës dhe vlera të pazvendësueshme dhe tepër të shishme. Pjeshka konsiderohet si një simbol i gjatësisë në Kinë, ku është kultivuar për herë të parë për më shumë se 5000 vite. Pjeshka është e pasur me antioksidantë të cilat i mbrojnë qelizat e trupit nga dëmtimi dhe kështu zvogëlojnë rrezikun nga sëmundjet kardiovaskulare, disa lloje të sëmundjeve kronike. Pjeshkët përmbajnë fenole, substanca të cilat janë antioksidanti kryesor i cili vepron fuqishëm më shumë se vitamina C. Është mirë që pjeshka ose nektarina të konsumohen bashkë me lëvorën e tyre. Pra, pa qëruar atë, pasi përmbajnë dy herë më shumë se sa fenolet që mund të gjenden në tulin e tyre. Karotenoidet kryesore të cilat gjenden në pjeshkë dhe nektarin janë beta të cilat organizojnë shëndrimin e vitaminës A në një lëndë të shëndetshme. Sa më portokalle të jenë në pjeshkët, aq më tepër beta karoten gjenden te to. Pjeshkët e freskëta janë burim shumë i mirë i fosforit, i cili është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse ndikon në shëndetin e kockave dhe të dhëmbëve, rritjen dhe rigjenerimin e indeve dhe mirëmbajtjen e vlerave të tyre duke përmirësuar ato. Ato po ashtu përmbajnë edhe ekur, bakër, i cili nevojitet organizmit për të krijuar hemoglobinën dhe kolagjen, vitaminën B3, e cila është një faktor i rëndësishëm për metabolizimin dhe prodhimin e energjive. Pjeshkët kanë antioksidant. Pjeshkët përmbajnë lutein, zakanthin dhe beta-karoten, që ndihmojnë kundër radikaleve të lira dhe mbrojnë organizmin nga dëmet e shkaktuara prej tyre.
Pjeshkët janë të pasura me kaliu. Pjeshkët përmbajnë kalium që është thelbësor për funksionet e nervave dhe për të gjithë trupin. Ndihmojnë gjithashtu në proceset e tretjes. Pjeshkët ruajnë shëndetin e sistemit tretës, sepse janë të pasur me alkalin dhe fiber. Rregullojnë sistemin nervor. Prania e magnezit të pjeshkët ndihmojnë në parandalimin e stresit dhe ankthit dhe mbajnë sistemin nervor më të qetë, mbrojnë nga obeziteti. Pjeshkët përmbajnë përbërës bioaktiv, që kanë ndikime shumë të mira në çrregullime shëndetësore që shkaktohen nga obeziteti. Përpiqeni të përfshini pjeshkët në regjimet tuaja ushqimore, nëse doni që të përfitoni në maksimum nga vlerat e tyre për shëndetin tuaj. Konsumojeni ato çdo ditë, sidomos gjatë sezonit të tyre, pasi ku edhe vlerat janë më të larta. Pema e pjeshkës ka një histori shumë të lashtë, me origjinë nga Kina, ka ndikuar në kulturën dhe në artin e të gjitha vendeve ku është importuar. Fillimisht në Egjipt e më pas në të gjithë vendet mesdhetare deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që aktualisht janë prodhuesit më të mëdhenj të pjeshkëve në botë. Ka disa varietete të saj, pjeshka që konsumohet e freskët, nektarina dhe pjeshka industriale. Sipas varietetit, fruti mund të piqet nga fundi i majit deri në shtator. Pjeshkët kanë një përdorim të gjerë në kuzhinë, si në tavolinë, ashtu edhe në ëmbëlsira. Kur blihen pjeshkët e freskëta, duhet të zgjidhen duke nisur nga aroma e tyre dhe mungesa e njollave. Nëse blini pjeshkët e papjekura mirë, mund t'i lini të bëhen me temperaturë të ambientit. Pjeshkët e pjekura ruhen në frigorifer, ku mund të rezistojnë disa ditë më shumë. Pjeshkët mund edhe të gatuhen, pasi të pjekura shkojnë shumë mirë me amaretat. Janë përbërës si kryesore dhe për shurup, akullore, marmalat dhe shumë ëmbëlsira të ndryshme. Për sa i përket përgatitjes industriale, më të përhapura janë pjeshkët për lëng. Vetitët e mira për shëndet janë vërtet të mdhaja. Në Kinë janë njohur gjithmonë vlerat e pjeshkës si pastrues, tretës dhe ndihmës për qarkullimin e gjakut dhe lehtësues për dhimbjet e kokës. Pjeshkët janë të pasur me ujë dhe fiber, me pak kalori dhe pa yndyrë. Këshillohen për dietat pa kalori, pasi kanë vlera ushqyese dhe të ngopin. Kanë gjithashtu edhe vlera antioksiduese dhe laksativ, fal pektinës. Në 100 gramë pjeshk do të gjeni 89% ujë, 1 gramë fiber, 10 gramë sheqer. Të gjitha këto përqindje në total prej 30 kalori. Mineralet më të pranishme janë potasi, fosfori dhe në sasi shumë të vogël magnezi dhe kalciumi. Vitamina C është më prezentja, përsa në sasi të vogël gjenden edhe vitamina B1, B2, B3, B5, B6 dhe vitamina A. Një antioksidant i quajtur beta-karoten i jep pjeshkës ngjyrën e tyre të artë portokalli. Kur e hani atë, trupi e kthen vitaminën A, që është çelësi për vizionin e shëndetshëm të syve. Gjithashtu pjeshkët përmirësojnë tretjen. Një kokër mesatare mund t'ju ndihmojë më shumë se 9% të fibrave që trupi juaj ka nevojë çdo ditë. Ushqimet me fibra të larta mund t'ju mbrojnë nga probleme si diabeti, sëmundje të zemrës dhe sëmundje të zorrve. Por përfitimet që mund të vëreni më së shumti mund të bëjnë marrjen e mjaftueshme të fibrave dhe të ndihmojnë në parandalimin e kapslëkut. Pjeshkët ju ndihmojnë në ruajtjen e peshës. Pjeshkët kanë më pak se 60 kalori, por nuk kanë yndyra të ngopura, kolesterol ose natrium. Dhe mësumshë 85% e një pjeshke është ujë. Plus ushqimet me fibër janë të lartë dhe ju ngopin. Kur hani pjeshk, duhet më shumë kohë që të ndjeni përsëri të urritur. Do të merrni vitaminën E nga konsumimi i pjeshkëve. Arrat dhe farat janë burimet më të mira dhe më të njohura të kësaj vitamine, por pjeshkët janë gjithashtu të lidhura me të. Ky antioksidant është i rëndësishëm për shumë qeliza të trupit tuaj. Ajo gjithashtu mund të mbajë sistemin tuaj imunitar të shëndetshëm dhe të ndihmojë në zgjerimin e enëve të gjakut dhe të ruajë gjakun nga mpiksja. Kaliumi mund të ndihmojë në balancimin e efekteve të një diete të lartë me grip. Mundohuni të ulni tensionin e gjakut së bashku me shanset për gurët në veshka dhe humbjen e kockave. Ju duhen rreth 4700 mg kalium çdo ditë, dhe është gjithashtu shumë i mirë për ta marrë atë nga sasia e ushqimeve si shtojc. Një pjeshkë ka të paktën 250 mg kalium, që është shumë i rëndësishëm për shëndetin tuaj të përgjithshëm.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe t'a shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.